Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama a shprehur me shqetësim mbi situatën në të cilën ndodhen minatorët dhe sektori minierave në vend, duke shprehur solidaritetin e Selis Roz me atë që e cilësoi si shtresa më e varfër e shoqërisë shqiptare. Rama përmendi propozimin për miratimin e ligjit për pensionet, iniciativë e cila ndeshi në kundërshtinë e përfaqësuesve të majorancës në Komisionin e Ekonomisë. Pensioni i këtyre njerëzve që punojnë çdo ditë me hijen e vdekjes në kurriz është vetëm 67.000 lekë të vjetra në muaj. Propozimi ynë, që u rrëzua nga përfaqësuesit e forcave të papërgjeshme, të paafta, e të korruptuara qeveritare në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, ishte që këtë pension të rritet me njëherë në 100.000 lekë, me një efekt në buxhetin e shtetit prej vetëm 1 milion dollarësh në vit. Rama i kërkoi kryeministrit Berisha të mos hesht përballë problemeve që kanë sot minatorët, të cilët ndodhen tashmë në ditën e 10 të grevës së urisë. Sot duhet të bëj një apel kryeministrit të Shqipërisë që të zbres nga mali i gënjeshtrave. Është koha që Sali Berisha të kuptoj se kjo pjesë e mbetur e mandatit ti të dështuar është kapitulli më i rrezikshëm i degradimit një qeverisje të papërgjeshme, të paaftë, të korruptuar si Etia, dhe të bëjë çfarë të mundet që këtë degradim të mos vazhdojnë ta paguajnë me jetën e tyre shqiptarët e pafajshëm, duke filluar nga minatorët. Rama i kërkoi gjithashtu kryeministrit të tërhiqet nga qëndrimi kundër projekt ligjit të pensioneve dhe ta votojë atë në kuvend.